Mirëdita. Takohemi sërish bashkë për lëndën e gjuhës shqipe klasa e pestë dhe tema që do të marrim sot është theksi i fjalës në poezi. Pra theksi i fjalës ka rëndësinë e vet në jetën e përditshme, në letra, kudo, në ligjërime, por sot do të flasim dhe do të përqendrohemi tek theksi i fjalës në poezi, pra në vargje. Në vargje theksi logjik, theksi i fjalës, himni i jetës. Ju thotë gjë kjo poezi himni i jetës? Ju thotë gjë theksi i fjalës, pra aty ku ne mëshojmë më tepër, përqendrohemi më tepër, aty vendosim theksin. Dhe kur vendosim theksin logjik, do të thotë që e gjithë përmbajtja logjike e një vargu, e një pjese, e një fjalie, i jep kuptim, përcjell kuptim. Rikujtojmë nga klasat e mëparshme. Rikujtojmë nga klasat e mëparshme dhe shpeshherë e kemi thënë, poezia është një gjini letrare, ku poeti ose poetja zakonisht e shpreh atë në vargje. Poezia ka vargje? Sasia e vargjeve krijon një strofë dhe vargjet kanë rimat e tyre. Pra kanë ato rima të cilat do t'i rikthehemi sërish, ju do të thoni po na e the dhe herën e kaluar, por na e the prap, më takon t'jua përsëris. Më takon t'jua përsëris pasi duke ua përsëritur ju vjen më mirë ngulitur. Mos harroni, populli thotë, përsëritja mëmë e dijes. Ç'është tjetër poezia, krijim letrar? Po, poezia është një krijim letrar. Është shkrimi i mendimeve në vargje, i mendimeve të kujt? I mendimeve të poetit, i mendimeve të poetes, i mendimeve të një individi dhe unë jo më kot, herën e kaluar ju kam kërkuar që ju të bë, më falni, të bënit poezi, duke u bazuar në mënyrën e shkrimit dhe modeleve të mësuara ndër vite. Ju kam thënë dhe këtë gjënë tjetër, që mund të kenë rimë ose jo vargjet në poezi, dhe po e përsëris sërisht. Do të thoni ju çfarë? Poetët modernë? Ata që hedhin sot në 2020-ën vargjet e tyre në letër, parapëlqejnë të mos kenë dhe shumë rimë tek hedhin mendimin. Pra këto quhen çfarë? Poezi moderne. Ajo çka do të rikujtojmë sërisht është që rima është kombinimi i dy ose më shumë vargjeve në një poezi. I dy ose më shumë vargjeve. Pra është kombinim, është lidhje, është përshtatje, është unisonitet. Që do të thotë që rima Ne kemi tri lloje dhe e kemi thënë dhe e përsëris sërisht. A, A, B, B është një rimë e puthur. Vargu i parë rimon me të dytin dhe vargu i tretë rimon me të katërtin. Në rastin e dytë ne kemi një rimë të kryqëzuar ku vargjet rimojnë i pari me të tretin, Dhe nëse i kthehemi matematikës, vargjet tek rimojnë me njëri-tjetrin dhe vargjet çift me njëri-tjetrin. Pra njëshi dhe treshi janë dy numërorë tek, pra vargu i parë me të tretin rimojnë, ashtu siç numërojnë dhe rimojnë kush? Vargjet i dytë me të katërt. Cila ishte ajo rima e tretë që në një farë mënyre ishte si e alternuar? Pra ishte rima e alternuar. Mbajini mend, ju lutem. Ndoshta nuk mund të mbani mend shumë gjëra, por tre llojet kryesore të rimës, në një farë mënyre, me mënyrën se si unë i kam përsëritur herë-herës, do të doja t'i fiksonit dhe t'i rikujtonit. Ç'bën kjo rima e fundit, e treta e alternuar? Nuk bën gjë tjetër veçse çfarë ndodh? Rimon vargu i parë me vargun e katërt dhe vargu i dytë me të tretin. Pra do të kishim që Rimat që ju dhashë janë të rimuara, por ne kemi rimat dhe vargje të cilët mund mos të kenë rimë. I rikthehemi edhe një herë. Nëse do të kërkoja shpejt e shpejt t'ju pyesja, të më thonit, ore, rima e alternuar, si e ka kombinimin e saj mes fjalëve ose mes vargjeve? Dhe shpejt e shpejt ju do të kishit ngritur dorën duke më thënë, zysh ta them unë? Ajo rima e alternuar nuk është gjë tjetër veçse kombinimi i vargut të parë në rimë me vargun e fundit të strofës dhe vargu i dytë rimon me vargun e tretë. Bëj një pyetje. Nëse do të kishim alternativë, unë do t'ju thosha, për t'ju përgjigjur me e gabuar ose e saktë. Rima e puthur e ka rimën e saj A, B, A, B, A, B, B, A, apo A, A, B, B. Cilën nga alternativat do të merrnit? E puthur. Pra kujdes, rima e puthur është vargu i parë rimon me të dytin dhe vargu i tretë rimon me të katërtin. Theksi i fjalës. Theksi i fjalës është prezent në çdo fjalë dhe çdo fjalë ka theksin e vet. Për shembull, derë ku bie theksi. Bie tek gërma e. Liri. Bie në fund të fjalisë me gërmën e cila e mbyll atë. I-në fundore, pra ndarë në rrokje. Në rrokjen e fundit, atdhe. Eja. Shikojini me kujdes. Thekset i kam bërë të tëra me të kuqe në fjalët në të cilat unë kam përzgjedhur dhe kam treguar dhe ju provoni derë. E shikoni që bie tek eja. Liri. Ku bie? Tek i-ja fundore e fjalës atdhe në e-në e fundit. Fjalët e ruajnë theksin e tyre dhe kur bashkohen në fjali. Pra bashkimi i tyre në fjali nuk e bën që fjala të humbasë, por përkundrazi, e ruan theksin. Edhe në qoftë se ju vini re në ligjërimet e mia, unë e ruaj shumë theksin, përpiqem, përpiqem të arrij në ruajtjen e theksit në fjalë të ndryshme në të cilat përdor. Fjalia që do të marrim dhe do të analizojmë në theksin është fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Edhe një herë, Fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Ku bie theksi ke fjala fëmijëve? I-ja, pëlqen. E shikoni? Pëlqen. Përpiquni të përsërisni me mua fjalët dhe do të kuptoni se ku bie theksi në fjalët e nënvizuara. Të vizatojnë. Pra, atëherë ç'bëjnë vogëlushët? Vogëlushët e dhënë janë në një kurs vizatimi ose në shkollat tona në përgjithësi në vitet e fundit janë shkolla qendra komunitare ku mësuesit e arteve pamore drejtojnë kë? Klubin e kulturës, pra klubin e artit. Dhe fëmijëve në slajdin tonë dhe fëmijëve dhe fjalisë që ne po marrim për analizën e saj në bazë të theksit, i pëlqen shumë kush? Vizatimi. Pra, Me vizatimin po merremi apo me theksin e fjalëve në fjali? Me të dyja. Por më të rëndësishëm kemi se ç'u pëlqen vogëlushëve të vizatojnë dhe ku bie theksi në fjalinë që unë sapo dhashë. Ajo çka do doja të shikonit dhe të fiksonit është që theksi i fjalës është shqiptimi me zë ku më të lartë i një rrokjeje të saj. Pra nëse do të marrim vizatojmë dhe e ndajmë në rrokje vizatojmë, tojmë, e kuptoni? Ose vizatojnë, marrim at dhe, atdhe themi dhe theksi bie në fund, pra ndarja në rrokje e fjalëve na ndihmon ne në rritjen e tonalitetit, në thënien e saj më me shumë forcë dhe vendosjen e kujt, e theksit të fjalës. Edhe një herë, e ndajmë fëmijëve në rrokje, fëmijëve. Nëse bëjmë ndarje në rrokje dhe këtu ju kthyem klasës tonë të parë, kur ishim vërtet të vegjël, por kujdes, në jetë kështu ndodh. Tek rritesh përsosesh dhe tek rritesh në qoftë se në klasë të parë ne mësonim të ndanim në rrokje, të shkruanim fjalë, të gërmëzonim fjalë e kështu me radhë. Sot po mësojmë çfarë? Po mësojmë theksin dhe vendosjen e theksit në fjalë dhe më pas përdorimin e tyre kur ato bashkohen në fjali. Edhe një herë e them dhe nuk lodhem së përsërituri, theksi i fjalës është shqiptimi me zë më të fortë i një rrokje të saj. Pra zgjidhni tek fjala Mos bëni ndarje në rrokje përherë se logjikshëm rrjedh përdorimi i theksit dhe aty del rrokja më me forcë, rrokja më e bindur, rrokja që kërkon më shumë tonalitet në të shprehurin tonë. Çfarë kërkoj tjetër? Në gjuhën shqipe theksi mund të bjerë në çdo rrokje, por zakonisht bie në atë të parafundit, pra nuk ka të ndarë, në të parë, në të dytë apo në të tretë, në të përgjithshmen bie në të parafundit. Fjalët që unë kam marrë dhe kam zgjedhur janë biblioteka. E zëmë dhe e ndajmë në rrokje, biblioteka. Shikoni, ku është theksi në fjalën tonë biblioteka? Është tek teja. Pra, në një rrokje të parafundit, sepse zakonisht bie në rrokjen e parafundit. Edhe në rastin tjetër është fjala librari. Li, bra, ria. E shikoni? Pse kam përdorur dhe gjetur biblioteka libraria? Jo më kot. Jo vetëm për theksin, por dhe për t'ju nxitur ju që të jeni lexues të mirë, të keni një bibliotekë sa më të pasur në familjet tuaja, ose tek nuk keni mundësi të shkoni dhe të ndiqni dhe të lexoni libra në hapësirat e bibliotekave të lagjeve dhe të qytetit tuaj. Pse jo? Të parën bibliotekë që ju duhet vizitoni është ajo e shkollës në orare të caktuara. Marrim fjalën e tretë të cilës ne do t'i shohim theksin dhe ku bie theksi i saj. Shoqja. Shoqja. Pra, cili ku bie theksi në faqen shoqja, do t'ju kërkoja dhe do doja të më lexonit vetëm rrokjen që i bie theksi. Ta dëgjoj? Po. Theksi në faqen shoqja, në fjalën shoqja bie qja, tek rrokja qja, libraria ku bie ri. Dhe marrim biblioteka te. Këto janë fjalët që unë kisha përzgjedhur për të krijuar tekstin dhe si mund të bjerë ai në çdo rrokje. Pra kujdes, në gjuhën shqipe theksi mund të bjerë në çdo rrokje. Por në të zakontë dhe në përdorimin e përhershëm ndodh që ai bie vetëm në rrokjen e fundit. Marrim. Fjalia ka theksin e saj, pra jo vetëm fjalët, por dhe fjalitë kanë theksin e saj dhe e pamë në fjalinë para dy slajdeve, ku kishim fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Kjo është fjalia ku Po të shikoni në secilën fjalë tregohet theksi dhe theksi në fjali është fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Në një farë mënyre lexo duke shqiptuar me një ton më të fortë fjalën e nënvizuar, cila ishte. Në këtë rast unë nuk kam shquar vetëm gërmat për secilën fjalë, po vizatojnë është fjala që duhet theksuar më fort, ose në këtë rast është kryefjala, kujt, fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Pra, fjalia ka theksin e saj. Do të rimarrim sërish fjalinë që dhamë në fillim, fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Në këtë rast ne kemi Thekset në fjalët që përbëjnë fjalinë, fëmijëve pëlqen vizatojnë. Gërmat me të kuqe tregojnë ku bie theksi në secilën fjalë. Lexoje duke shqiptuar me një ton më të fortë fjalinë dhe nënvizo kë, nënvizo fjalën në të cilën e merr tonin më të fortë tek fjalia e mësipërme. Pra këtu fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Shohim me kujdes. Ku vihet synimi? Po, synimi vihet ke fjala fëmijëve. Kjo është fjala që ka theksin më të madh në fjalinë që unë kam dhënë. Fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Dhe këtu, në vizatojnë, është fjala që unë i kam dhënë më shumë theks, pra shikoni me kujdes në lexim. Fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Dhe i dhashë theksin fjalën fëmijëve. Në fjalinë e dytë, më duhet të ngre tonalitetin dhe t'i jap një forcë më të plotë fjalës së fundit dhe do të kisha Fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Pra kujdes, aty ku ne rrisim tonin, ajo është fjala e shqiptuar më fort dhe e thënë me një tonalitet më të lartë. Theksi, Theksi i fjalës është shqiptimi me një ton më të fortë i një fjale në një fjali. Pra, ju tregova të dyja rastet, ku është e njëjta fjali. Dhe përdora tonalitete të ndryshme në të dyja rastet. Nëse në rastin e parë i dhashë tonalitet fëmijëve u pëlqen të vizatojnë, në këtë rast, fjala e theksuar në fjali është kryefjala fëmijëve. Në rastin e dytë, tonalitetin më të fortë unë do t'ia jap vizatojnë, foljes, veprimit që fëmijët bëjnë dhe them fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Pra, e zgjidhni ju ku do t'i jepni theksin, sepse dhënia e theksit dhe shqiptimi me tonalitet më të fortë i një fjale bën këtu çfarë? Theksin logjik të kësaj fjalie. Pra e nxit atë që dëgjon që fëmijëve u pëlqen të vizatojnë dhe ai tak tërhiqet dhe thotë, ah, fëmijët këtu paskan interes për vizatimin, kurse fëmijëve u pëlqen të vizatojnë, Vizatimi qenka mendimi i parë i fëmijëve. Theksi i fjalës në poezi. Nuk lodhem së foluri për këtë nënë të nderuar. Për këtë vlerë kombëtare, për këtë nobeliste, për këtë humaniste, për këtë shpirt njeriu. Për këtë zonjë e cila në një farë mënyre ka lënë shumë pasuri, ka lënë të gjithë gamën e saj të ndihmës, por dhe në fjalë, poezi e tregime të shumta që ka kaluar gjatë jetës. Himni i jetës është e shkruar nga Nënë Tereza dhe përcjell shumë. Përcjell shumë dhe na orienton ne çdo brez edhe juve, të gjithëve, na orienton për atë çka ne duhet t'i japim jetës, kuptimin e saj. Jeta është një shans. Kape! Kujdes ku e vura theksin. Ku e ngrita zërin. Jeta është bukuri, adhuroje. Jeta është bekim, shijoje. Jeta është ëndërr, bëje realitet. Jeta është sfidë, përballoje. Jeta është detyrë, kryeje. Jeta është lojë, luaje. Jeta është e çmuar, kujdesu për të. Jeta është pasuri, vlerësoje. Jeta është dashuri, jetoje. Jeta është premtim, mbaje. Jeta është trishtim, kaloje. Jeta është himn, këndoje. Jeta është luftë, pranoje. Jeta është aventurë, rrezikoje. Jeta është jetë, mbroje. Në çdo varg të shkruar në himnin e jetës nga Nënë Tereza ne kemi theks. Në çdo varg ne kemi jo vetëm theksin në fjalë, por kemi theks në në secilën fjalë, por kemi theks në fjalë të veçanta. Jeta është shans. Kape. Jeta është theksi i parë, fjala me më, më shumë theks në rreshtin e parë, kape është përfundimi i saj. Jeta është bukuri, adhuroje. Pra shikoni me kujdes. Jo vetëm e përsëritur nga njëri varg në tjetrin, por dhe e theksuar fort kush, cila është fjala më e theksuar në poezinë e Nënë Terezës, himni i jetës. Është fjala jeta. Nëse ju do të uleshit dhe do ta lexonit me ndjenjë, do ta interpretonit bukur. Do ta dashuronit këtë poezi. Jam e bindur, por shumë e bindur, që ju do t'ju ndodh, juve do t'ju ndodhte një ndryshim real në jetën tuaj. Një të kuptuar më i thellë i jetës. Jeta është bukuri adhuroje. Sa bukur i adhurojmë ne tek dalim shëtitje me prindërit natyrën. Pushimet tona në vende të ndryshme. Pra gëzojmë tek shkojmë me pushime dhe adhurojmë dhe përkëdhelim natyrën. E duam atë. Bekim. Shijoje. Sfidë përballe. Se jeta nuk është vetëm lojra, besomni. Tek të rriteni nga viti në vit, nga periudha në periudhë, nga grupmosha në grupmoshë, ju do të kuptoni që lojrat do të jenë dashuria juaj e fëmijërisë, por jeta do të ketë shumë gjëra të tjera. Do të jetë çfarë? Do të ketë pasuri, vlerësoje pasurinë tënde. Do të ketë dashuri, jetoje dashurinë tënde. Do të ketë mister, zbuloje. Dhe janë disa gjëra të cilat ne nuk i zgjedhim dot dhe përpiqemi për t'i arritur. Do të jetë premtim, mbaje. Shpeshherë ju i thoni prindërve, po ti më premtove që do të ma jepje këtë gjë. Po, prindërit i mbajnë premtimet e tyre, përpiqen brenda mundësive për t'ju krijuar juve dhe për t'ju realizuar juve dëshirat. Po ju, a e mbani premtimin tuaj? A mësoni? A realizoni çdo ditë të përkushtuar detyrat? Kjo është detyra juaj. Detyra juaj është të pregatiteni për jetën, të mësoni për të ecur më përpara. Trishtim, kaloje, pse rrallë herë ndodh që ne mërzitemi. Por dhe shpesh herë ndodh që të mërzitemi. Por ç'duhet të bëjmë? Duhet ta kalojmë atë, duhet të mendojmë se si ta kalojmë dhe të ecim përpara. Himn, këndoje. Kur dikush ka një ditë të bukur, besoj se e keni vënë re, fillon dhe këndon, edhe prindërit ndoshta ose shokët, po ti pse je kaq i lumtur? Nga e kuptuan ata që ti ishe i lumtur? E kuptuan sepse ç'po bëje? Po këndoje. Pra, lumturia të jep çfarë? Muzikë. Të jep harmoni, të jep kënaqësi, luftë pranoje, aventurë, rrezikoje. Jeta është jetë, mbroje. Për të mbrojtur jetën gjithkush e ka për detyrë. Personalen, por në momente të vështira ne mund të urdhër, të japim dhe dhurojmë ndihmë për të mbrojtur dhe jetën e të tjerëve. Qenia e mbrojtur e jetës është vlerë. Pra Nënë Tereza në të gjitha vargjet theksin e saj kryesor e ka vendosur ke fjala jeta dhe më pas në përfundim në fjalën e fundit të secilit varg. Mos harroni, ju lutem. Mos harroni ato çka ju kam thënë dhe ato çka them fort. Që theksi i fjalës është shqiptimi me zë më të fortë në një rrokje të saj. Pra i fjalës te rrokja më i fortë, kurse në fjali ke fjala që i jep asaj kuptimin më të plotë. Theksi logjik, pra theksi i fjalës dhe theksi logjik i fjalisë. Theksi logjik i fjalisë nuk është gjë tjetër veçse shqiptimi me ton më të fortë i një fjale në fjali. Edhe një herë, Theksi i fjalës, tek fjala vendoset theksi në rrokjen më të fortë, kurse në vargje theksi logjik i saj vendoset në fjalën më të veçuar, ku në secilin varg ose në secilën fjali. Pra, tonalitet më i fortë, tonalitet më i fortë në një fjalë, në një rrokje, në rastin e parë, kemi theksin e fjalës, dhe Theksi logjik është në një fjalë të fjalisë, pra jeta, ta, është theksi në këtë rast, kurse theksi logjik i gjithë vargut është jeta është shans. Kape. Jemi në rregull. Vazhdoni të lexoni bukur, bukur, do t'ju jap dhe një këshillë. Nëse doni të jeni artist të vërtetë tek interpretoni, provojeni të recitoni ose rrëfeni diçka përballë pasqyrës, ku ju të mbani një shikim të plotë përballë dhe të jeni në një pozicion ose staturë të bukur në interpretimin sa më me emocione të vargjeve që ju dëshironi të jepni. Uroj që tek jeni në klasë të bëni një konkurs të vogël recitimi duke recituar secili nga ju himnin e jetës të Nënë Terezës. Detyrë shtëpie. Në një poezi që të pëlqen, gjej theksin e fjalës, pra në cilën rrokje të saj bie kush theksi dhe theksin logjik të saj, në cilën fjalë të saj bie theksi. Erdhi fundi, mbaruam dhe për sot. Sinqerisht me gjithë zemër vazhdoj t'ju them, faleminderit. Kalofshi një ditë të bukur në vazhdim.